Mirëmbrëma gjithëve të nderuar teleshikues, mirë se vini në këtë edicion informativ ku ndër të tjera do të ndiqni. Ish kryeministri Sali Berisha bëri akuzat e reja për zgjedhjet e 14 majit. Berisha akuzon ish bashkëpunëtorin e tij Ilir Usmajli se po injoron provat e paraqitura në kas. Nga burgu Emiliano Shullanzi dhe grupi i tij kriminal blen vota për Partinë Socialiste, teksa Berisha tha se ka prova që në Elbasan votuan edhe fëmijët. Autoriteti rrugor shqiptar jep një tjetër tender të dyshim të kompanisë së preferuar Gjoka Konstruksion. Në fillim të këtij muaji kompania shpallet fituese tenderit me vlerë rreth 12 milion euro për zgjerimin e 8 km rrugë ekzistuese në Divër. Nga gara u përjashtuan të gjithë pjesëmarrësit e tjerë veç kompanisë së Gjoka. Kandidatët për ambasador të propozuar nga qeveria prezantuan platformat e tyre në Komisionin për Politikën e Jashtme. Nga lista me 12 emra të propozuar, 4 prej tyre shpalosën programet. Opozita e cilëson emrime politike të mbrohet interesi kombëtar. Punonjësit e varrezave në Berat kanë gjetur një kafk të mbështjellë brenda një qesje plastike. Kafka e dekompozuar dyshohet i përkas një gruaje, ndërsa policia mohon që ngjarja të jetë kriminale. Ajo është dërguar pranë mjekësisë ligjore për ekspertizë. Drejtori i policisë Muhamet Rumbullaku mbledh krerët e policëve në nivel qendrore vendasi dhe shefat e komisariateve. Kriminaliteti, kultivimi i kanabisit dhe siguria gjatë sezonit turistik ishin disa nga temat e diskutimit, teksa kërkoi gatishmëri maksimale dhe performancë të lartë. Rumbullaku paralajmëroi ndjekje penale për cilin doi që abuzon me detyrën. Bashkimi Evropian ka marrë në dorëzim draft propozimin e kryeministrit Edi Rama për themelimin e asociacionit të komunave me shumit serbe. Bashkimi Evropian thotë se drafti po shqyrtohet si të gjitha draftet e tjera të propozuara, ndërsa shton se i takon Prishtinës dhe Beogradit të vendosë. Pas shkatrimit të digës në Ukrainë, raportohet për 13 persona të vdekur dhe qindra të tjerë të zhdukur. Bilanci shkatrimtar është ende larg. Ajo që dihet është se pasojat janë shumë të mëdha, veçanërisht në pjesën e pushtuar nga ushtria ruse. Shohim tani më gjërësisht. Ish kryeministri Sali Berisha ka bërë akuzat e reja në lidhje me zgjedhjet e 14 majit. Në konferencën e përjavshme me gazetarët, Berisha akuzoi ish bashkëpunëtorin e tij Ilir Usmajli se po injoron provat e paraqitura në kas, ndërsa thotë që nga burgu Emiliano Shullazi dhe grupi i tij kriminal blen vota për Partinë Socialiste. Ish kryeministri tha se ka prova që në Elbasan votuan edhe fëmijët. Është shkarkuar. Ish kryeministri Sali Berisha ka hedhur akuzat të forta ndaj ish bashkëpunëtorit të tij, njëkohësisht kreu të KAS Ilir Usmajli, se injoroi provat dhe faktet e dorëzuara nga koalicioni Bashkëfitojmë, që sipas tij faktojnë vjedhjen e votave më 14 maj. Gjatë komunikimit të përjavshëm me gazetarët, Berisha tha se në Elbasan votuan edhe fëmijët, ndërsa në 70% të qendrave të votimit operatorët shkelën ligjin. Në mbi 70% të gjitha qendrave të votimit operatorët shkelnin ligjin elektoral, kontrollonin votën e zgjedhësit, janë lejuar të votojnë edhe fëmijë në moshën 10 vjeçare. Dhe kjo është e filmuar. Injorohet nga një person që ka urrejtjen në çdo qelizë të trupit të tij sepse është shkarkuar nga zëvendës kryeministër dhe ministër i drejtësisë për shkak të korrupsionit. Berisha akuzoi edhe të dënuarin Emiliano Shullazi që së bashku me grupin e tij kriminal ndikoi dhe bleu vota nga burgu. Në burgun 313, ku ndodhen rreth 600 të burgosur, Shullazi dhe grupi i tij është lejuar në kundërshtim flagrant me rregulloren e burgut. Kaloi nga katin 4 për të bërë fushat për Erion Velin. I pyetur për deklaratën e Bashës se ai nuk ishte larguar asnjëherë nga Partia Demokratike, duke lënë të hapur rikthimin, Berisha dha këtë përgjigje. Unë i qëndroj me korrektes statutit. Nuk ndërtohet partia mbi bazë të dëshirave të mia apo të tjetrit apo të tjetrit. Ndërtohet mbi bazë në rregullave që respektojnë lirit dhe drejtat e antarve të saj. Është një përdorim për zdyti i ti nga Edi Rama dhe si peng që është,
ai është i pash pres, nuk ka mshirë Dirama. Partia vendo është e antarësis, nuk është e atyre e pengjeve të Dirams. Ish kryeministri e konsideroi si thik pas shpine draftin e kreut të qeverisë Dirama për asociacionin e komunave me shumit serbe në Kosovë. Çështja e asociacionit nuk është çështje drafti. Draftin e Rams sigurisht e ka shkruar Vučići. Dhe kjo është tani për t'i thënë Albin Kurtit se ti as këtë që ka hartuar Tirana nuk e pranon. Kjo është i thik pas shpine. Ish kryetari i komanduar i Partisë Demokratike Enkelej Dalibeja ka reaguar pas deklaratave të ish kryeministrit Sali Berisha, i cili e quajti ja atë peng të Edi Ramos. Përmes një postimi në Facebook, Alibeja i teksa i cilësoj Berishën humbës të zgjedhjeve të 14 majt, thotë se vion ende përpjekjet e ti për të përçarë Partinë Demokratike. I dëshpëruar, por i palodhur nga përpjekja për të përçarë Partinë Demokratike. I rënuar moralisht, por i pa epur në përpjekjen për të mbajtur peng një pjesë të demokratove. Me liksin e dikuj që koha dhe veprat ja kanë shkruar fundin e palavdifshëm, shkruan Alibeja. E si pas ti Berisha duhet të largohet si zgjidhja e vetme që demokratët të fitoj një alternativ të re në Partinë Demokratike. Sali Berishës ka vetëm një zgjidhje të largohet i braktisur dhe të heshtë duke marrë me vete edhe atë fije dinjiteti nëse i ka mbetur. Kështu demokratët do të fitojnë mundësin për të qenë alternativë e re për shqiptarët. Duke lënë pas të shkuarën dhe pa ngarkesat e korrupsionit familjar dhe të shpurës së tij, pesha të cilave i shërben vetë se Ramos dhe të ngjashmëve të tij për të mbajtur gjallë në politikë dhe që i kanë lënë demokratët në opozitë për mbyllë kështu reagimin e tij Alibeaj. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i kërkon prokurorisë së përgjithshme të nisë hetimin e thelluar ndaj Miftar Dautit, kryetari i Bashkisë së Hasit i zgjedhur më 14 maj në ciklin e koalicionit Bashfitojmë. Ky vendim erdhi pasi Instituti i Studimeve Politike i kërkoi prokurorisë verifikimin e të dhënave të formularit të vetë deklarimit. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i kërkon prokurorisë së përgjithshme të nisë hetim të thelluar ndaj Miftar Dautit, kryetarit të Bashkisë së Hasit i zgjedhur më 14 maj në ciklin e koalicionit Bashkëfitojmë. Ky vendim erdhi pasi Instituti i Studimeve Politike i kërkoi prokurorisë dhe KQZ-s verifikimin e të dhënave të plotësuara në formularin e vetë deklarimit nga Dauti, pasi pretendon se ai është dënuar në Shqipëri, Kosovë dhe Serbi. KQZ-a ka vlerësuar kërkesën dhe do t'i vëjë në dispozicion prokurorisë dosjen e plotë që ajo disponon, ndërsa kjo prokurori do duhet të marrë informacion nga vendet ku pretendohet se është dënuar kryetari i ri i Hasit. Do të fillojnë procedurat për verifikim të thelluar për kandidatin për subjektin vetë deklaruar zotin Miftar Tahir Dauti, kryetar bashkie Bashkia Has, propozuar nga subjekti zgjedhor koalicionit Bashkëfitojmë, duke dërguar të dhënat përkatëse në prokurorinë e përgjithshme për vlerësim të mëtejshëm. Nëse pretendimet rezultojnë të vërteta, Miftar Dauti rrezikon të mos marrë mandatin e kryebashkiakut, por kryebashkiaku i ri i zgjedhur më 14 maj nuk ka deklaruar asnjë dënim të kryer prej tij në formular, ndërsa Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është informuar nga Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve se ai është rehabilituar. Zoti Miftar Tahir Dauti është regjistruar si kandidat për kryetar bashkie, i cili ka depozituar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve formularin e vetë deklarimit me numrin KUBF 14384. Komisioni Qendror ka kërkuar informacion nga Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve, ku në përgjithë kërkesës sonë, Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve ka informuar se kandidati në fjalë rezulton i rehabilituar. Nga verifikimi i formularit të vetë deklarimit, rezulton se subjekti vetë deklarues i është përgjigjur jo të gjitha pyetjeve të pyetësorit të formularit të vetë deklarimit. Dauti, i cili më 14 maj mori 4422 vota duke fituar me një diferencë rreth 1000 vota ndaj socialistit Beqir Mulej, ka 3 ditë kohë për të ankimuar në kas këtë vendim. Më herët Komisioni Qendror i Zgjedhjeve bëri edhe shpërndarjen e mandateve të subjekteve zgjedhore për bashkitë Lezhë, Tropoj dhe Kurbin, ku midis këshilltarëve të zgjedhur të partive politike, fituesi janë edhe 2 këshilltarë të pavarur. Kandidatët për ambasador të propozuar nga qeveria prezentuan platformat e tyre në Komisionin për Politikën e Jashtme. Nga lista me 12 emra të propozuar, 4 prej tyre shpalosin programet këtë të premte, pikërisht kandidatët për në SBA, OKB, Izrael dhe Maltëzi. 4 kandidat për ambasador të propozuar nga qeveria prezentuan platformat e tyre për thellimin e bashkëpunimit mes Shqipërisë dhe vendit ku ata do të shërbejnë si diplomat.
Mes debateve dhe kundërshtive, Komisioni për Politikën e Jashtme do t'i dërgoj presidentit opinionet e saj për kandidaturat e Ervin Bushatit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Vasilika Hysit në OKB, Mary Kumbe në Izrael dhe Jacqueline Peto në Maltëzi. Ndonë se vlerësuan aspektin individual kandidaturat, deputetet e opozitës kundërshtuan mënyrën politike të përzgjedhjes e emrave, pasi për ta diplomatët përfaqësojnë vendin dhe jo qeverinë. Ish deputeti Ervin Bushati, kandidat për ambasador në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e cilësoi si detyrën e jetës, ndërsa deputeti Agron Gjekmarkaj i kërkoi të mbrojë interesin e të gjithë shqiptarëve dhe jo qeverisë. Prandaj kjo të bën realisht që ta shikosh me shumë dyshim, skepticizëm këtë lëvizje që ju po bëni dhe këtë radhë që nuk do sjellë asgjë në përmirësimin e trupit diplomatik shqiptar, dhe që është e pjesë më herë. Nuk e di cila do jetë, a do jeni aty thjesht për të mbajtur kandilin ndezur që kemi marrëdhënie me Izraelin, apo për t'i çuar ato në një nivel ku do duhet i kishte Shqipëria. Politika jashtme është diçka kombëtare. Nuk i përket një partie. I përket gjithë shqiptarëve. Pra duhet ketë në diplomacinë e jashtme edhe njerëz që nuk e duan kryeministrin dhe që mendojnë kundër kryeministrit, por janë njerëz shumë të ditur. Prandaj kemi 10 vjet që qeverisim, nëse marrim nota. Notat parakaluese i merrni ju kur ju voton populli ashtu siç ju voton. Ish nën kryetaria e kuvendit Vasilika Hysi tha se si ambasadore e Shqipërisë në zyrën e OKB-s në Gjenevë do të mbrojë interesat kombëtare, si dhe zbatimin e rekomandimeve nga institucionet ndërkombëtare për vendin, por një koment kundër kësaj dha deputeti Tomor Alizoti. Dhe janë kapitali kryesor i politikës së ndjeshme, si për Shqipërinë, për Kosovën, ndaj patjetër që e ndjej peshën e këtij misioni, jo thjesht detyre, dhe patjetër që do përpiqem për këtë detyrë që e ndjej sot si detyrën e jetës. E kam parë shumë aktiv kohët e fundit në debate televizive në krah të qeverisë. Atje do jeni ambasadori i Shqipërisë, a do e keni të vështirë të shndrohuni një njerëz i paanshëm për të mbrojtur atje vendin tënd në tërsinë e vet, pozit, opozit, pa që janë kaq i një anshëm sa që keni qenë në debate televizive. Mes debateve u shoqërua edhe prezantimi i platformës së kandidates për diplomate në Izrael, Mary Kumbe, e cila nuk pati përgjigje për disa nga shqetësimet e opozitës. Misioni në Gjenevë është antar, Shqipëria është antar në disa grupe, ku edhe parlamentarët dhe shumë institucionet tjera mund të kontribojnë. Morali është i përjetshëm dhe detyrat janë të përkohshme. Me si po e shikoj situatën politike në Shqipëri që partia socialiste po bëhet një parti shtet, e cila ka dhënë traditë hershme, do ju bën të juve më të moralshme, tani që është PS-ja në pushtet, të kërkoni ose të vëndit në detyrë të drejtat e njeriu. Qeveria ka propozuar edhe emra të diplomatëve të tjerë të rinj, që platformat e të cilëve do të dëgjohen në kuvend javën tjetër. Autoriteti i rrugur shqiptar i jep tjetër tender të dyshim të kompanisë së preferuar Gjoka Konstruksion. Në fillim të këtij muaji, kompania në fjalë është shpallur fituese tenderit me vlerë rreth 12 milionë euro për zgjerimin e 8 kilometrave rrugë ekzistuese në Dibër. Ndërkohë nga gara u përjashtuan të gjithë pjesëmarrësit e tjerë përveç kompanisë së Gjoka. Kontrolli i lartë i shtetit ka zbuluar mbi 770 milion lek dëm ekonomik në buxhetin e shtetit nga institucionet shtetërore, por kjo duket se nuk përbën asnjë shqetësim për autoritetin rrugor shqiptar. Institucioni drejtuar nga Ervis Berberi e ka nisur këtë muaj duke i dhënë një tender me flamur të kuq me vlerë rreth 12 milion euro kompanisë Gjoka Construction për zgjerimin e 8 kilometrave rrugë. Rruga fillon në kilometrin 0 në fshatin Herbel në drejtim të Peshkopisë dhe përfundon në kilometrin 8. Ku bashkohet me unazën e qytetit të Peshkopis, si pjesë e rrugës Peshkopi-Maqellar. Dyshimet e para për përcaktimin e tenderit lindin në momentin kur nga gara janë skualifikuar 4 kompani, të cilat morën pjesë në garë, duke lënë të vetme kompaninë Gjoka Construction. Argumenti i përjashtimit është i njëjtë për të gjitha, nuk përmbush kërkesat për kualifikim të përcaktuar në dokumentat standard të tenderit. Një tjetër element që ngre dyshime për abuzim në këtë tender është vlera e lartë. Sipas dokumenteve të tenderit, fondi limiti ishte 1 miliard e 249 milion e 458.590 lekë të reja, ndërsa vlera e fituar ishte 1 miliard e 199 milion e 360.489 lekë. Ndërkohë që sipas dokumenteve teknike të tenderit rezulton se gjysma e rrugës ekziston dhe është e shtruar me asfalt, por që aktualisht është e amortizuar dhe ka nevojë për zgjerim. Kujtojmë që kompania Gjoka Construction është kompania e cila ka marrë koncesionin e rrugës së Arbrit, e cila është konsideruar nga opozita si grope zeze buxhetit të shtetit.
Drejtori i policisë Muhamet Rumbullaku mblodhi krerët e policëve në nivel qendror si dhe shefat e komisariateve. Kriminaliteti, kultivimi i kanabisit dhe siguria gjatë sezonit turistik ishin disa nga temat e diskutimit, teksa kërkoi gatishmëri maksimale dhe performancë të lartë. Rumbullaku paralajmëroi ndjeje penale për cilin ndoi që abuzon me detyrën. Drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, Muhamet Rumbullaku, mblodhi të gjithë drejtuesit në nivel qendror dhe vendor, si dhe shefat e komisariateve, ndërsa në fokus të takimit ka qenë parandalimi i kultivimit të kanabisit, ulja e kriminalitetit, siguria gjatë sezonit turistik, krimet mjedisore dhe performanca e punonjësve të policisë me qytetarët. Rumbullaku ka kërkuar nga vartësit e tij që të rrisin forcën parandaluese dhe goditëse ndaj tendencave për kultivim të bimëve narkotike. Kontroll më efikas të territorit, rritje të hetimeve proaktive parandaluese me qëllim dëshkimin e shtetasve përgjegjës që porositin dhe financojnë kultivimin e bimëve narkotike. E ndërsa krimi ka goditur në jo pak rast se krye polici Rumbullaku ka qenë i prerë me drejtorët dhe shefat e komisariateve që të rrisin inteligjencën policore me qëllim parandalimin në kohë të ngjarjeve të mundshme kriminale. Kontrollet të befasishme ndaj kujdo për të cilin disponohet informacion se ka tendenca kriminale apo merret me veprimtari kriminale, të punohet më shumë për sigurimin e informacionit, për lokalizimin e shtetasve të shpallur në kërkim me rrezikshmëri të lartë shoqërore me qëllim kapjen e tyre. Për mbarvajtjen e sezonit turistik, kreu i policisë së shtetit u ka kërkuar drejtorëve të policive vendore në zonat e plazhit koordinim të veprimeve me të gjitha strukturat që kanë përgjegjësi për sigurinë. Të rritet kontrolli nga toka dhe nga deti për shtetasit që ushtrojnë aktivitete argëtuese me mjete lundruese në det, me qëllim rritjen e sigurisë së pushuesve, por dhe parandalimin dhe goditjen e trafiqeve të paligjshme. Muzika në lokale pas orarit të caktuar apo abuzimi me lejen për të vënë muzikë brenda orarit të caktuar nuk duhet të tolerohet në asnjë mënyrë. Pronarve apo administratorve të bizneseve që do të shkaktojnë ndotje akustike do të sekuestrohen pajisjet e muzikës. Krimet mjedisore ishin një tjetër tematikë diskutuar nga drejtori i përgjithshëm i cili tërhoqi vëmendjen për gërryerjen e shtretërve të lumenjve, prerjen e paligjshme të pyjeve dhe për tendencën për ndërtime pa leje brenda vijës së verë dhe në zona bregdetare. Performanca e punonjësve të policisë ishte një tjetër temë diskutimi nga ku Rumbullaku kërkoi nga drejtuesit e policisë të qëndrojnë më afër efektivëve, të kontrollojnë dhe të menaxhojnë strukturat në varësi. Rumbullaku paralajmëroi ndjekje penale për të gjithë ata punonjës policie që abuzojnë me detyrën. Vidhet banesa e një gjyqtarje në Durrës, ngjarja ka ndodhur ditën e diel, por nga çifti bashkëshorë të Pitaku ishin në punë. Mediat e mësuan sot lajmin edhe kur pyet gjyqtarin shpëtimin Pitaku, ajo duke qeshur tha se nuk kishin çfarë t'i merrnin, por burimet than për Panorama Televizion se janë vjedhur rreth 2000 euro dhe bijuteri. 5 ditë më parë dutët kanë hyrë në banesën e gjyqtares të Durrësit, shpëtimin Pitaku. Denoncimi në polici është bërë nga bashkëshorti i saj, i cili ka deklaruar se janë vjedhur pak para dhe bijuteri. Pas kësaj ngjarje, gjyqtarja duket e qetë në këtë komunikim të shkurtër për mediat. Por burime tregojnë për Panorama Televizion se bëhet fjalë për rreth 2000 euro. Autorët e vjedhjes ende nuk janë identifikuar, pasi familja Pitaku nuk ka instaluar kamera sigurie në banesë. Vjedhja dyshohet se është bërë në mes të ditës, kur burra grua kishin shkuar në punë. Hajdutët nuk dihet se si kanë hyrë, pasi dera nuk është dëmtuar. Përpara se ata të hynin për të vjedhur, duhet të jenë siguruar që nuk ishte kamera dhe në shtëpi s'kishte njerëj. Një 55 vjeçare nga Polonia që po pushonte në Durrës ka humbur jetën. Në orët e para të mëngjesit, ajo ka rënë nga kati 6 i Hotel Royal, i cili ndodhet në lagjin 13 të qytetit të Durrësit. Sipas policisë, 55 vjeçare ishte akomoduar në këtë hotel. Nuk janë të qarta ende rrethanat se si zonja u rrëzua, ndërkohë policia thotë se dyshohet për një ngjarje aksidentale, por nuk jep sqarime të detajuara se si zonja ra e përpasoi ndroi jetë. Punonjësit e varezave në Berat kanë gjetur një kafkë të mbështjellë brenda një qeseje plastike. Kafka e dekompozuar dyshohet t'i përkas një gruaje, ndërsa policia mohon që ngjarja të jetë kriminale. Ajo është dërguar pranë mjekësisë ligjore për ekspertizë. Punëtorët e varezave në Berat kanë gjetur një kafkë të dekompozuar mes ditën e së premtes. Kafka e gjetur dyshohet t'i jetë një gruaje pranë varezave të Burdullasit dhe ndodhej brenda një qesje plastike.
Ende nuk dihet identiteti se kujt i përket Kafka i gjetur këtë të premte, ndërsa për këtë arsye është transportuar pranë Institutit të Mjekësisë Ligjore për të përcaktuar identitetin e saj. Kafka përveç se dekompozuar ishte edhe ekspozuar ndaj flakëve, por nuk dihet ende fati i estrave të kësaj femre. Policia e Beratit ka bërë me dije se estrat e gjetura pranë varrezave të qytetit do të dërgohen për ekzaminim në Institutin e Policisë Shkencore, teksa mohon që kemi të bëjmë me ngjarje kriminale. Uniformat blu than se punonjësit e varrezave të bashkisë gjatë pastrimit anës rrugës hyrëse për në varreza kanë gjetur një qese plasmasi transparente të vjetër brenda së cilës gjenteshin mbetje kockore humane. Policia bën me dije se është krijuar grupi hetimor, si dhe janë plotësuar formularët për ekzaminimin e mbetjeve kockore në Institutin e Policisë Shkencore, ndërsa vjen puna për dokumentimin e plot të këtij rasti. Gjykata e posaçme apelit ka lënë në fuqi vendimin për sekuestrimin e pasurive të Jani Alijait. 7 pasurit e Jani Alijait nga dyqane, ullishte e vil, do t'i kalon shtetit. Ai u bë objekt i OFL-s në mars të vitit 2022, ku ju kërkua deklarimi i burimit të pasuris. 26 vjeçari është dënuar në mungese nga gjykata e Tiranës me burgim të përjetshëm. Për vrasjen e Elton Çiçës, ngjarje kjo e ndodhur në 1 maj të vitit 2016 në kryeqytet. Aktualisht vijon të jetë një ndër personat më të kërkuar nga policia e shtetit. Rreth 42% e shpenzimeve mujore familjet shqiptare i përdorin për të ushqyer, shifër kjo që është më e lartë në Europë dhe shumë më tepër se mesatarja e Bashkimit Evropian, prej 13%. Rreth 42% e shpenzimeve mujore familjet shqiptare i përdorin për të ushqyer, shifër kjo që është më e lartë në Evropë dhe shumë më tepër se mesatarja e Bashkimit Evropian, prej 13%. Si rrëdhoj shtretimi ushqimeve rëndon shumë më tepër në buxhetin e një familje shqiptare se sa në atë të një familje në vendet e Bashkimit Evropian apo dhe në rejon. Të dhënat e Instat tregojnë se shumë ushqimi vijon rritje me ritme dy shifrore dhe në maj. Shtretimi më i lartë ishte për zarzavatet përfshirë pataten, që ishte 18.3% më të shtrenjta në maj, në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Patatja dhe qepa, dy produkte bazë në kuzhinën shqiptare, përshitën me çmime me mesatarisht 25% më të larta këtë sezon. Tregu ka mangësi të rregullta në furnizime dhe përpasoj çmimi luhatet nga dita në ditë me tendencë rritjen. Nuk ka të ndalur as rritja e çmimeve të qumshtit edhe nën produkteve të tij që janë bërë më të shtrejta se sa në shumë vende të tjera të Evropës. Çmimet e qumshtit, djathtit dhe vezës u rritën me 14.3% në bazë vjetore në maj. Profesorët e industrisë janë ankuar vazhdimisht për rritje të kostove dhe rënje të prodhimit vendas për shkak të uljes së krerëve të paktive, të ndikuar nga emigracioni në zonat rurale. Shtretimi i produkteve të qumshtit po i hap rrugë importeve që u rritën me 28% për 4 muajorin e parë. Më i shtrejtë është edhe mishi me 12.1%, indikuar sërish nga rënja e blegtorisë. Në kafe dhe restorante duhet të paguhen mesatarisht 5% më shumë. Edhe pajisjet për shtëpinë janë më shtrenjtë, sidomos mobiljet, makinat larse të tjerë. Më lirë kushton vetëm nafta që ka zbritur më pak se 180 lek për liter, nga 230 deri në 240 lek që kulmoi në maj të një viti më parë. Treguesi i shërbimeve të mjeteve personale të transportit shënoi rënien më të fortë prej 16.1%. Pas 6 muajsh rradhasi, kur shfaqi shenja ngadalësimi, rritja e çmimeve u përshpejtua sërish në muajin maj, përkundrejt pritshmërive të Bankës së Shqipërisë, që treguese të kishte një ulje graduale përgjatë këtij viti. Instat njoftoi se ndryshimi vjetor i indeksit të çmimeve të konsumit në muajin maj 2023 është 4.7%. Që nga tetori i vitit 2022, kur inflacioni arriti në 8.3%, niveli më i lartë që shënojnë që nga vitin 1998, treguesi është ulur në mënyrë konstante deri në prill, kur zbriti me 4.6% për t'u rikthyer sërish arritjes së lehtë në muajin maj. Spilleja mund të jetë nga të paktat fshatra bregdetare në vendin tonë që nuk ka një qendër shëndetësore publike. Pushuesit e parë kanë mbërritur në këtë plazh. Ata thonë se prej vite shikalojnë pushimet në Spille dhe kanë të domosdoshme qendrën shëndetësore, pasi jo të gjithë kanë mundësi të udhëtojnë drejt kavajës për të marrë ndihmën mjekësore. Bregdeti i Spilles, i ndodhur në Gjetin Adriatik, është nga më të frekuentuarit përse i përket sezonit veror. Por edhe pse jemi në prag të nisjes së sezonit, këtu në Spille vijon të jetë problem mungesa e theksuar e shërbimeve shëndetësore. Prej 2 vitesh në këtë zonë bregdetare mungon qendra shëndetësore. E vetmja është një private, e cila prej 2 vitesh ka mbyllur dyert.
Edhe ajo që funksionoi deri 2 vjet më parë ishte private, ndërsa qendër shëndetësore publike nuk ka pasur prej vitesh. Pushuesit në këtë zonë detyrohen të udhtojnë 10 kilometra larg për të marrë shërbimin në rast nevoje. Pushuesit besnik të këtij plazhi thonë se për ta është shumë problem mungesa një qendre shëndetësore. Kemi vite që këtu kalojmë pushime me njerëz të mirë që ka kjo zonë, ky fshat, por qendra shëndetësore na mungesa saj na sipletos. Ne jemi në moshë, një vizitë, një matë tensioni, një ashtu dhe nuk ekziston mundësia. Do ishte mirë të krijosh patjetër një qendër shëndetësore, siç kemi vendosur ne për shembull në Pogradec kanë kriju stacion të posaçëm vetëm në kohën e pushimeve verore. Ata i kërkojnë institucioneve të larta të shëndetësisë të paktën të ketë një qendër shëndetësore e cila të funksionojë gjatë muajve të verës. Është shumë problem se ne jemi dhe në moshë, ka edhe të gjithë brecat që vinë edhe të rritë, ka nevojë që të ketë një qendër shëndetësore shtetërore. Sepse që ka raste incidente, ka raste cindet, apo mund vritet në i fëmijë i vogël, ku do ta çosh? Po shkuar deri në Kavaj? Është larg, nuk arrin dot. Ke apo s'ke makinë, se kemi ardhur me autobusa. Kështu që kemi shumë nevojë për këtë një qendër shëndetësore këtu në Skënderbeu. Ju lutemi, na krijoni këtë mundësi. Mirë do bëhet. Këtyre të mirave që ka Spillet i shtohet dhe kjo e mirë kaq e madhe. Bregdeti Spilles në Kavaj gjatë verës frekuentohet kryesisht nga familje me fëmijë të vegjël dhe persona të moshës së tretë. Ata e preferojnë për ujin e pastër të detit, për ërën, për pyllin që ofron freski dhe qetësinë. Banorët e Gjuricës së Bulqizës, pasi u elmuan nga uji i rrjetit, po konsumojnë atë të burimeve natyrale dhe të puseve, por edhe ku uji është i pasigurt. Ndaj ata kërkojnë të punojë që ujë sjellësi të nisë funksionimin. Një javë pas elmimit ujit të rjetit, banorët e Gjoricës në Bulqiz kanë vështirësi për të siguruar ujë të pishëm. Furnizimi nga rjeti vijon të jetë ndërprerë, deri në një urdhër të dytë nga autoritetet e shëndetësisë. Banorët thonë se po përdorin ujin e puseve dhe atë të burimeve natyrore, por dhe ato nuk janë të sigurta. As ka ardhur ujë? A çdo konsumen? Pusin. Me pusit që mi pas më përpara. A si jasa që kontrollu pusit, ku kanë që kontrollu një herë? Pa aty këmi pas fi. Po pastrem pusit për të morë ujtë e pishëm, të borim pusit pra për fillimi. Po i blej shementet, për të këthaj borimet ekzistuset të cilat borin nga toka, jemi të i ba këtu, për të moshu njërzit, sepse është problem ujtë. Pra janë ca njërë që s'kanë edhe pusit. To janë qekmat ekzistuset para viteve 90. Kërkojnë që të zgjidhet sa më parë furnizimi me ujë nga rjeti dhe tek depot e ujë sjellësi të punësojnë roje, pasi ngjarja mund të përsëritet. Lekët i paguim, nuk na të dëvrasim më në atë gjë. Derisa i paguaj lekë muaj për muaj, roja duhet, ujët kontrollohet. Qëtë ujë pishën, në bamë shishishi në erë thujtë, ju të helma me që kemë spitaleve. E pita sërketa në komunës i dhe bot, tha valaj tha nuk e dishtë dhe bot tha. Nuk kam i djeni, po pa në lija si kanë dalë, tha nuk e di, po ko nuk e di të këtë punë, si të ditë të qërë. Du më ujtë sa më shpet. Djetra banor të Gjoricës, disa ditë më parë ju drejtuan qëndrës shëndetësore të fshatit dhe spitalit të Bulqizës me shenja elmimi. Pas verifikimeve në teren, etuesit dyshojnë se shkak është bërë ndëryrja në një tub nga Kadri Muça, pronari një heci privat. Për pasoj, ujrat e bardha u përzien me të zezat. Muça është proceduar, ndërsa hetimet po vazhdojnë. Çmimet e larta kanë detyruar familjet shqiptare që të mos planifikojnë si më parë pushimet verore. Edhe në rastet kur vendosin të pushojnë pak ditë, ata zgjedhin të ikin jashtë vendit pasi sipas tyre kostosht më ulët. Kushtet e vështira ekonomike dhe çmimet e shtrinjta kanë detyruar familjet shqiptare të mos planifikojnë pushime verore. Për Panorama Televizion, qytetarët shprehen të indignuar sepse çmimet janë shumë të shtrinjta në krahasim me pagat dhe pensionet që marrin çdo muaj. Çe shkosh? S'kemi planifikuar fare gjaje. Ku do të shkosh? Duhen lekë. S'kemi parë në pensionist. Po pse? Janë shtrituar shumë çmimet. Urdhra? Janë shtrëngtuar shumë çmimet. Është shtrëngtuar çdo lloj gjaje dhe 120.000 lekë var të vjetra, se di se ku ti çoj. Atë morri. Me zi jam tani në Shqipëri e motë do shkoj jashtë. Me zi po rri në Shqipëri. Se janë çmimet shumë të shtrëngta. Po çmimet. Çmimet shtrëngta as janë, po përfundimisht s'na del me 100.000 lekë pension ku do shkoj unë? Më thuaj më. Tregoj unë. Do mbijesh 500.000 lekë ti? Atë tregoj unë se ku e bëj. Se s'kam lekë.
mbjer 500.000 lek, ti, e në të rgëjnë ku e bëj. Ndash ma cakto ti, ndash Sarandë, ndash Kudushti, ndash Durrës, ndash gjithë landit. Se ka në shatë që kundi. Se? Po imi pensionisë, ku da delë, ne da delë me hangë bukë, ja. Edhe në rastet kur kanë planifikuar të pushojnë disa ditë, qytetarët shprehen se kanë zgjedhur të shkojnë jashtë vendit, pasi kostoja është më ulët. Kam shkuar jashtë, tani jashtë ka tjera kushte me do jetese e kushte jetese. Kanë tjera të ardhra. Në Shqipëri duhet të mendojmë gjërat sipas të ardhrave që ka. Apo populli shqiptar, komi shqiptar, ne kemi një pagë, do të morim mesatarën kë $300. Ne këtu janë shtrenjtë. E në këtu shtrendja, se i thonë 100.000 lek nata në hotele ke, në hotele dhe mira që të shkësh. Që që mua mirë, shkëja tje. Po shumë më saj se çmimi që për të... 520.000 lek kam pagu për vete. E 520 për grunë, 1.200.000 lek. Ankesa për çmimet e larta vin edhe për shqiptarve të cilët jetojnë në diasporë dhe kanë ardhur në Shqipëri për të takuar familjarët e tyre. Për pushime, se unë jetoj jashtë, ja kam ardhur për pushime. Si është një krahasim i vogël? Si është për të bërë pushime për shembull jashtë edhe këtu në Shqipëri? Përse i përket çmimeve, janë më të shtrenjta këtu apo jashtë? Po tash me standardin e jetesës që është këtu duket shtrenjt, po për ne që vim nga jashtë nuk na duket gjë. Që nga fjetja dhe edhe te ushqimi, ato se, janë kontekst. Sa është një nat fjetje në Vlorë? Një nat fjetje në Vlorë, ja unë tentova të shkoja në Vlorë me gjithë fëmijët, me zor gjenje. Me zorë gjenje, po atje, se aq është e ardhura, shkondojmë 90 dhe 120 euro nata pa asnjë gjë, vetëm fjetë. Barët, çmime me ushqimet e importuara janë më të shtrenjta këtu. Qytetarët e Tiranës kërkojnë rritje pagash dhe pensionesh në mënyrë që të përballojnë çmimet e larta. Një ditë pasi kryeministri Edi Rama bëri me dije se i kishte dërguar një draft presidentit të Francës dhe kancelarit të Gjermanisë për themelimin e asociacionit komunave me shumicë serbe, Bashkimi Evropian thotë se drafti po shqyrtohet si të gjitha draftet e tjera të propozuara. Një diplomat tha për Radio Europa e Lirë se i takon Prishtinës dhe Beogradit të vendosë. Disa burime diplomatike në Bashkimin Evropian që thonë se kanë pasur mundësi të shohin tekstin e draftit për asociacionin e komunave me shumicë serbe në Kosovë, dërzuar nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, i kanë thonë në radios Evropa e Lirë se teksti është i shkruar me shumë seriozitet dhe për nga mënyra e të shkruarit ka një cilësi shumë të lartë. Prandaj sipas këtyre burimeve, teksti po analizohet me kujdes, por në pyetjet se a do të merret parasysh ky draft për të avancuar në dialogun midis Prishtinës dhe Beogradit, këto burime kanë thënë se ky tekst shihet si një kontribut but në këtë drejtim, sikurse edhe draftet të tjera që janë punuar deri më tani nga organizata të ndryshme jo qeveritare, nuk është aq e rëndësishme se si e trajton BE-ja këtë draft, por si e trajtojnë palët, përkatësisht Prishtina dhe Beogradi, u takon atyre që në kuadër të dialogut të avancojnë në drejtim të përmbushjes së këtij obligimi, ka thënë një diplomat i BE-s. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama bëri të ditur më 8 qershor se u ka dërguar një draft për asociacionin, presidentit të Francës Emmanuel Macron dhe kancelarit gjerman Olaf Scholz. Qeveria e Kosovës nuk është deklaruar ende lidhur me draftin e propozuar nga Shqipëria. Në BE thonë se përveç draftave të ndryshme që janë paraqitur nga organizata të ndryshme, janë paraqitur edhe shumë shembuj evropian që mund të shërbejnë si model për të siguruar një model të duhur të vetë menaxhimit për komunitetin etnik serb në Kosovë. Themelimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe në veri të Kosovës është një prej obligimeve të Prishtinës, për të cilën Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara insistojnë më së shumti. Kreu i qeverisë shqiptare Edi Rama në një intervistë për mediat në Kosovë thotë se nuk është konsultuar me homologun e tij Albin Kurti për draft asociacionin që i është dërzuar Berlinit dhe Parisit. Sipas kryeministrit Rama, Kosova dhe Shqipëria pavarësisht vëllazërisë janë dy shtete të ndryshme. Ndërkohë Rama mohon një luftë në Kosovë nga Serbia, sa kohë sipas tij ajo është Amerikë. Kryeministri Edi Rama thotë se nuk është konsultuar me homologun kosovar Albin Kurti për propozimin e draft statutit për asociacionin, që i është dërzuar Gjermanisë dhe Francës. Në një intervistë për media në Kosovë, Rama tha se nuk ka komunikuar me Kurtin pas dërgimit të draftit në Berlin e Paris, duke treguar edhe arsyet se pse nuk është konsultuar paraprakisht me Kosovën për këtë çështje. Jo, sepse kjo nuk është. Unë duhet jem shumë fair edhe në raport me partnerët
që nuk është një diçka, kjo nuk është një konspiracion i shqiptarëve që ne po e bëjmë bashkë edhe pastaj unë po e çoj. Kjo është i kontributi i Shqipërisë si shtet tjetër. Okay. Shqipëria është, ne jemi vlezër, po kemi dy shtete, Shqipëria ka shtetë në vetë, Kosova ka shtetë në vetë. Si pas e Ramës, Shqipëria qëndron në një linjë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian për situatën e fundit në veri. Shqipëria në të rast është tërësisht 100% në një linjë me Shtetet e Bashkuara të Bashkimin Evropian, me Francën dhe me Gjermani për në qëndrimin dhe i asaj që po bënë në Kosova, ose më sakë që po bënë autoritetet e Kosovës, dhe Shqipëria kontributin e saj nuk mund t'a japë në këtë proces përveç se duke qenë shumë etike në raport me aleatët dhe në pozicionet e vet, pra nuk mundet dot që ne të bëjmë një rol sfidor në Shqipërinë, në sensin që i konsultojmë të gjëra përpara dhe pastaj të bëjmë sikur si kemi konsultuar. Kryeministri shqiptar mohon mundësinë që në Kosovë të ketë luftë, për sa kohë sipas tij Serbia nuk mund të luftojë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo gjë e fundit që unë imagjinoj, nuk ka një fjalë që thotë kur mos luaj kur, po unë dua të them kur, kush do të luftojë Kosovë? Me këtë do luftoj. Do luftoj Serbia me Amerikën. Kosova është Amerikë. Sa për djeni, ta tyre që e kanë harruar. Kosova nuk është ende tërësisht sovrane, përsa ko ka një ushtri të tërë të huaj në teritorin e vetë, dhe përsa ko nuk është e njohur në kontarit që në tjetë. Kështu e qëfar do të bëjtë Serbia, të së nëmë Amerikën? Por politika në Kosovë e ndarë rreth propozimit të Ramës për draft asociacionin, teksa dërgimi i saj në vendet më të fuqishme të Evropës kanë nxitur reagime. Disa nga partitë politike e kanë kundërshtuar e disa e kanë përkrahur veprimin e kryeministrit shqiptar, ndërsa shefi ekzekutiv të Kosovës Albin Kurti ende nuk ka reaguar për propozimin e kryeministrit Rama. Kfori pranoi publikisht atë që ka thënë më herët kryeministri i Kosovës Albin Kurti se në protestat e zhvilluar në Zveçan ka pasur element të grupeve kriminale serbe. Duke folur për situatën në veri të vendit, zëdhënësi i shtapit u shpreh se janë dislokuar më shumë forca. Kfori pranoi publikisht atë që ka thënë më herët kryeministri i Kosovës Albin Kurti se në protestat e zhvilluar në Zveçan ka pasur element të grupeve kriminale serbe. Zëdhënësi i shtabit kolonel Andrej Galdiani tha para medjave në Prishtinë se në protestat e dhunshme u lënduan ushtar italian dhe hungares, të cilët tashmë kanë marrë trajtimin mjekësor. Ushtarët e Kforit u përfshinë në protestën e dhunshme. Gjatë protestës ushtarët u lënduan nga gur, eksploziv të improvizuar dhe armë zjarri. Ishte e qartë se njerëzit po tentonin të protestonin në mënyrë paqësore, por ishte gjithashtu e qartë se prapa tyre fshiheshin grupe kriminale që tentonin të sulmonin trupat e Kforit, u shpreh ai. Zëdhënësi i shtabit sqaroi se nuk ka pasur koordinim me qeverinë e Kosovës më 29 maj, ditën kur edhe u tensionua situata në veri. Komandanti i Kforit është vazhdimisht në kontakt me institucionet e Kosovës. Nuk më të them se kishte koordinim më 29 maj. Jemi duke monitoruar gjithë situatën dhe jemi të gatshëm për reagim. E rëndësishme tani është që palët të kthejnë dialogut si mënyra e vetme për të zgjidhur situatën, pohoi ai. I pyetur nga gazetarët do të reagojnë në rast të tensionimit të situatës. Galdiani tha se Kfor është i gatshëm që të veprojë. Kfor është i gatshëm të veprojë në çdo situatë e skalimit të situatës. Ushtarët tanë janë të trajtuar dhe të gatshëm për të përdorur të gjitha rrugët nëse është e nevojshme, theksoi ai. Ai deklaroi se janë vendosur të gjitha trupat në veri dhe se para pak ditësh kanë ardhur edhe 500 trupa shtesë nga Turqia. Kfor i ka shtuar praninë në komunat veriore pasi serbët lokal kundërshtojnë vendosjen e kryetarëve shqiptar në objektet komunale. Ata vazhdojnë me protestën ndërsa disa prej tyre kanë qenë të dhunshme ku kanë sulmuar ushtarët e Kforit, policinë e Kosovës dhe gazetarët. Ministrat e brendshëm të Bashkimit Evropian kanë rënë dakord për të ashpërsuar politikat për migrantët. Vendimi është marrë në Luksemburg në një kohë kur kërkesat për azil sa vinë dhe rriten. Ato shtete që kanë refuzuar marrëveshjen do të paguajë 20.000 euro ndihmë financiare për person.
Bashkimi Evropian po mendon të ashpërsoj politikat për azilantët në vendet e Unionit. Ministrat e brëndshëm të Bashkimit Evropian miratuan planet për t'i ashpërsuar politikat për azil, ndërsa vendimi është marrë në Luksemburg në një kohë kur shifrat e migrimit sa vinë dhe rriten. Ministrat e vendeve të BE-s kanë marrë hap historik pas shumë vitesh të negociatave, ka thënë ministri e brëndshme e Suedis Maria Stenergard, e cila ka kryesuar edhe takimin. Si pas sa i planet përbëjmë balans të mirë në mes përgjegjësisë dhe solidaritetit. Pas disa orve negociata, shumica ministrave të brëndshëm të blokut janë pajtuar për reformat e propozuara pavarësisht kritikave të Austrisë, Holandës edhe Italisë, të cilat kanë thënë se reformat nuk janë të mjaftueshme. Ministrat e Bashkimit Evropian i kanë analizuar draft planet për t'i ndaluar azil kërkuesit në për disa qendra të bllokut në kufit e jashtëm derisa tu njihen aplikimet. Nëse aplikanti nuk ka mundësi që të sigurojë azilin në Bashkimin Evropian, ai ose ajo duhet të kthehet menjëherë në vendet prej nga kanë ardhur. Aplikimet për azil duhet të analizohen në një periudhë kohore prej 6 muajsh. Pjesë e debatit ka qenë edhe krijimi i një sistemi për të shpërndarë një përqindje të azil kërkuesve në për vendet e Bashkimit Evropian. Shtetet e Unionit që nuk tregojnë gatishmëri apo nuk mund t'i pranojnë migrantët do të ofrojnë ndihmë financiare prej 20.000 eurosh për person, ka thënë Stenergard. Unanimiteti nuk është i nevojshëm për vendimet e blokut për politika të migrimit. Tani mund të nisin negociatat për këtë çështje në Parlamentin Evropian, megjithatë përfundimi i gjithë procesit para zgjedhjeve të ardhshme në Bashkimin Evropian më 2024 do të jetë sfidues. Më 2022-shin 881.200 kërkesa për azil janë regjistruar për herë të parë në Bashkimin Evropian, shifër kjo që përbën një rritje prej 64% në krahasim me vitin 2021. Pas shkatrimit një dige në Ukrainë deri më tani raportohet për 13 persona të vdekur dhe qindra të tjerë të zhdukur. Ndërsa bilanci shkatrimtar është ende larg, ajo që dihet është se pasojat janë të shumta, veçanërisht në pjesën e pushtuar nga ushtria ruse. 5 persona të tjerë janë raportuar të vdekur në Kherson në një gorë se pasojë e përmbytjeve pas shkatrimit të digës Kakhova, thotë një zyrtar i instaluar nga Rusia. Kjo e qënë numrin e të vdekurve në 8 në pjesën jugore të lumit e Dnipro. Patkesisht ka viktime, numri tyre është rritur në 8 persona, shkruan Vladimir Saldo në Telegram. Më herët u lajmërua edhe për vdekjen e 5 personave të tjerë, duke e quar numrin në 13 viktime gjithsej, megjithse organizatat humanitare kanë paralajmëruar se numri të vdekurve ka të ngjarë të jetë më i lartë. Qindra njerëz kanë postuar në aplikacionin Telegram duke kërkuar që të shpëtohen nga përmbytjet e rënda në Kherson. Më ndihmo të lutem, shkruan Zvitlane, e cila thot se ka 35 persona të bllokuar në një adresë anën e okupuar nga Rusia te lumbi i Dnipro. Ata janë të gjithë në një qati aty pranë, fëmijët po përtasin dhe çajin, lutet ajo. 3 ditë pa ushqim dhe ujë, po vdesim ngadalë, shton mëtej. Shumica e thirrjeve për ndihmë vijnë nga njerëzit në bregun e majtë, i cili është në kontrollin rus. Në një listë lokale të publikuar, BBC ka arritur të identifikojë emrat e të paktën 150 personave që raportohet të jetë zhdukur. Zyrtarët në Kherson kanë këshilluar vullnetarët e shpëtimeve të ndalojnë pasi qyteti u vunë në granatime të rënda atje. Shkaku i thyrjes së digës Kakhova është ende i paqartë, por provat e reja se si mund të jetë dëmtuar ajo po shfaqen. Sinjalet sismike të regjistruara në Bukovinë të Rumanisë 620 km larg nga Nova Kakhova tregojnë se një shpërthim ndodhi në orën 2:54 të së martës. NorSAR, grupi sismik norvegjez që analizoi sinjalet, thotë se koha dhe vendodhja përkojnë me shembjen e digës. Për më tepër, vetëm një sasi shumë e madhe eksplozivi mund të kishte prodhuar sinjalin e zbuluar thuajse 400 milje larg, thotë korrespondenti i BBC-s Paul Adams. Zjarret masive që kanë përfshirë Kanadan kanë shkaktuar situatën më të rëndë në historinë e vendit në nisje të sezonit. Masive tymi kanë shkaktuar ndotje jo vetëm në qytete të rëndësishme të vendit, por edhe në Shëban fqinja. Kanadaja po regjistron nisjen e sezonit të zjarreve më të këqija në histori, ndërsa flakët përprin masive të rrapjore në pjesën më dha të vendit, duke shkaktuar ndotje masive dhe duke bërë që tymi të shkojë deri në Shtetet e Bashkuara. Pamjet ajrore të filmuara nga ABC Wildfire treguan zjarre që digjen në rreth 10 kilometra në lindjet të Tumbler Ridge në British Columbia, duke mbuluar qiellin me tym të errët në zonën e prekur që vlerësohet të jetë në rreth 9600 hektar. Shërbimi shtoi se pritet një rritje aktivitetit të zjarrit shoqëruar me erat të forta,
të cilat nga ana tjetër do të kufizojnë përpjeket për shuarjen e flakëve. Autoritetet lokale lëshuan një urdhër evakuimi për qytetin Tumbler Ridge. Tymi i zjarreve në Kanada ka udhëtuar në Shtetet e Bashkuara duke mbuluar kryeqytetin Washington dhe duke ndërprer fluturime dhe duke bërë që njerëzit të mbajnë maska. Qindra zjarre të pakontrolluara pyjore shpërthyen në të gjithë Kanadën të Mërkurën, duke kërcënuar infrastrukturën kritike. Zjarret janë të zakonshme në provincat perëndimore të Kanadas për këtë vit. Flakët janë përhapur me shpejtësi në lindje të vendit. Rreth 3.8 milion hektar tashmë janë djegur, rreth 15 herë më shumë se mesatarja 10 vjeçare, tha ministri federal i gatishmërisë emergjente Bill Blair. Në jug të kufirit më shumë se një duzin shtetesh amerikane ishin në alarmin e cilësisë ajrit, pas hetimit nga zjarret të përhap në jug. Një fillim jashtëzakonisht i hershëm dhe intensiv i sezonit të zjarreve ka vendosur Kanadan në rrugën e durr për vitin e saj më të keq të shkatrimit nga zjarri, pasi kushtet e ngrohta dhe të thata pritet të vazhdojnë për muaj të tërë. Rreth 520 zjarr fikës po luftojnë me flakë dhe 150 të tjerë do të bashkohen së shpejti nga ushtria. Rreth 11400 njerëz janë evakuuar deri më tani nga pjesët e largëta të Quebecut Verior dhe 4000 të tjerë do të evakuohen së shpejti. Në provincat fqinje të Ontarios më e populluar, cilësia e ajrit është përkeqësuar, ndërsa situata është e njëjtë edhe në Ottawa dhe në Toronto.